Shkoj sa ABC News, ju përshëndes, unë jam Fabela Hoxha, kjo është Shqipëria sot, nisi me një herë me zhvillimet më kryesore të deri tanishme për të fokusuar tek ngjarja e rëndë që ndodhi mbrëmjen e djeshme në qytetin e Vlorës, ku u ekzekutua një 24-23 vjeçar në fakt dhe për këtë vrasje, policia e Vlorës ka shoqëruar 14 persona për atentatin. Gëzim Sinomati u qëllua për vdekje me një plumb në kokë në balkonin e shtëpisë së tij teksa po pinte një cigare. Pas ngjarjes në qytet u gjet një automjet i djegur që dyshohet të jetë përdorur nga autorët. Prej mbrëmjes së të dielës, policia e Vlorës ka shoqëruar 14 persona të cilët mund të kenë ndjeni në lidhje me vrasjen e Gëzim Sinomatit. Rezulton se ndaj 23 vjeçarit është shjelluar me snajper dhe jetën ja ka marrë një plumbi vetëm që e ka prekur në kokë. Iriu, i cili kishte vetëm pak kohë që ishte kthyer nga Belgjika, u ekzekutua në momentin që doli në balkonin e apartamentit për të pirë një cigare. Ekzekutori dyshohet se ka qenë një i vetëm, i cili më pas është ndihmuar nga dy persona të tjerë për t'u larguar nga vendi i ngjarjes. Pak pas vrasjes në lagjën 24 maj të qytetit u gjet një mjet i djegur që dyshohet të jetë përdorur nga autorët. Burime nga grupi hetimor thanë se ende nuk është gjetur arma e krimit. Forcat Shqiponia Operacionale Delta e Forcat Kombëtare të Sigurisë kanë kryer kontrole në gjithë qytetin, por identifikimi autorëve mbetet i vështirë për shkak se në momentin e vrasjes në lagjën Hajro Çakëri mungonte energji elektrike. Gëzim Sinomati është djali Sokol Sinomatit, ish antar i bandës së Gaxhajit në vitin 1997 në Vlorë, i njohur ndryshe me pseudonimin Buzdëri. Përplasjet mes grupeve kriminale është një ndër pistat kryesore, ndërsa nuk përjashtohet se objektivi sulmit mund të ketë qenë xhaxhaja 23 vjeçarit Bernard Sinomati. Këtij të fundit i ati 23 vjeçarit Sokol Sinomati, edhe pse njihej si ushtari i xhaxhajit, është dënuar bashkë me Armando Sulejmanin për vrasje dhe jo si antar i një prej bandave famkeqe të vitit 1997. Do të lidhemi në këto momente me kolegun Elton Nika për të mësuar të tjera detaje sa i përket këtij atentati tipik mafios të ndodhur mbrëmjen e djeshme në qytetin e Vlorës. Elton? Përshëndetje Fabiola. Atëre, kur kanë kaluar tani më disa orë nga ngjarja dhe sigurisht që hetimet e policisë dhe prokurorisë janë intensive për të zbardhur autorë dhe shkaqet. Çfarë ke mundur të mësosh deri në këtë moment? Deri në çfarë pike të hetimit ka arritur grupi hetimor? Në fakt, hetimet e policisë së Vlorës dhe prokurorisë janë duke vijuar intensivisht. Nga ajo çfarë kemi thënë deri tashmë janë 14 persona të shoqëruar pikërisht për të marrë dëshmi, të cilat do të ndihmojnë më pas grupin hetimor qoftë në zbardhjen e ngjarjes, por pse jo edhe në identifikimin e autorit apo autorëve të krimit të rënd të ndodhur mbrëmjes së dielës në qytetin e Vlorës. Ndërkohë që gjatë paraditës së sotme, të paktën edhe nga pamjet që kemi përcjellë në ABC, policia e Vlorës është duke ushtruar kontrole në qytetin e Vlorës, kontrole të cilat janë të ndalura në disa përpikave të qytetit bregjetar. Mund të themi që janë kontrole të cilat janë duke vijuar nga policia e Vlorës, por edhe nga forcat e ndërhyrjes së shpejt, ndërkohë që kontrole janë kryer edhe gjatë gjithë natës së djeshme. Janë kryer kontrole pikërisht në zonën përreth vendit të ngjarjes, por edhe në afërsi të vendit ku është gjetur pikërisht automjeti i djegur, i cili dyshohet se është përdorur nga autorët për krimin e rënd të ndodhur në qytetin bregdetar. Natyrisht nga pistat e hetimit mbetet ajo e lidhur pikërisht me shtetin belg, ku 23 vjeçari kishte vetëm pak kohë që ishte kthyer në qytetin e Vlorës për të kaluar festat e fund vitit, ndërkohë që nga policia e Vlorës, por edhe nga jo çfarë kemi konfirmuar, një tjetër ngjarje ndodhur pikërisht në vendin ku edhe ndodhi atentati djeshëm, ka qenë në janar të vitit 2022, ku një prej familjarëve të viktimës ishte vendosur triktol në automjetin, i cili ishte i parkuar pikërisht pranë vendit të ngjarjes. Këto ndoshta mund të jenë edhe pistat e mundshme në cilat po heton policia e Vlorës, të lidhur edhe me familjarët të 23 vjeçarit për ngjarje të mundshme të ndodhura në të kaluarën. Normalisht nuk përjashtohen edhe pistat e tjera
të cilat në momente të tilla mbetën të hapura nga policia e Vlorës për konflikte, ndoshta që mund të ketë patur 23-vjeçari në Belgjikë, por edhe me një konflikt të mundshëm edhe në qytetin e Vlorës. Pra janë të gjitha këto pista të përfshira nga policia e Vlorës. E kuptoj Elton. Eltonika, të falenderoj, të falenderoj për informacionet, të raportim të drejtë për drejtë. Sa i përket kësaj ngjarje, ndërkohë në Korçë ka ndodhur një tjetër ngjarje, një i moshuar është zgjetur i pajet mëngjesin e kësaj të hëne, ai është zgjetur në një tokë, në fakt dyshohet se është larguar disa ditë më parë nga banesa dhe vuante nga skleroza, megjithatë trupi ndodhet në morgë, aty ku do të kqyren edhe trupi i pajet për të kuptuar në fakt se si kanë ardhur shkaqet, cilat janë shkaqet e vdekjes. Megjithatë kolegu Roland Beshiraj do të na sqarojë më tepër, e kam në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Korça. Landi? Landi të përshëndes, atëhere detajet sa i përket edhe kësa ngjarje në Korçë të lutem. Po, unë jam pikërisht në vendin e ngjarjes, shtëpia që është pas shpinës time, ka qenë ajo kryefamiliaris cilës ka njoftuar policinë, se në tokën arë gjendet një trupi pajet. Ka ardhur policia, ka bërë verifikimet e dhura, kqyrjen e vendit ngjarjes, kqyrjen e trupit, nuk ka shenja dhune, dhe me njerë është zbardhë ngjarja, ai është 87-vjeçari Fahri Hadili, i deklaruar, i humbur nga familjarët e tij që më datën 18 dhjetor. Pra, si që e përmenda dhe mësipër, nga kqyrja e jashme, duket që nuk ka shenja dhune. I moshuari 87 vjeçar vuante nga skleroza, ishte larguar disa herë nga shtëpia, po siç duket largimi i kësaj ishte edhe largimi i fundit dhe që rezultoi fatal për jetë. Këto janë ngjarjet, nuk është një ngjarje kriminale, është thjesht një ngjarje që Landi, kush e gjeti trupin e pajet? Kush e konstatoi? Një familje që ka shtëpin këtu afër, këtu ku ndodhe mund është një zonë informale, a i e kish parë nga balkoni kati tretë të shtëpisë që ndodhe një kufomë në tokën e ti arë, dhe pikërisht a i ishte që njoftoi policinë. Erdi policia me gjithë ekspertët mjeko-ligjor dhe kriminalisti, bën kqyrjen e jashme trupit, nuk duke që një dhune, ai do tjetë në morgë, tani në këto momente ne morëm dhe kur po qoj për në morgë, dhe do jetë mjekësia ligjore që do të përsaktoj shkakun e vdekjes. Me gjithë atë, gati pëthuj se është zbardhë nga policia si ngjarje aksidentale. E qartë, të falenderoj Landi, falenderit për raportimin e informacionit e drejt për drejta nga Korça. Ndërkohë në këto momente, ne do të ndjekim drejt për drejt një deklarat në fakt të Ministres e Infrastrukturës Brinda Balluku, ku do të bëhet analiza e 2023 në fakt të Ministrisë e Infrastrukturës dhe Energjisë. Ndjekim në këto momente. Një gëzimit madhë për Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Energjisë, po besoj edhe për të gjithë ata shqiptarë të cilët aksesojnë zonën e Dibrës, duke qenë se në datë 26 ne kemi arritur që të përfundojmë gërmimet në tunelin e rrugës së Arbrit. Tuneli Murizit, një tunel me kompleksitet të jashtëzakonshëm, do të thoja, unë kam ndjekur vetë atë proces duke nisur nga maji i vitit 2019, kam qenë prezente në të gjitha problematikat, sa herë kemi pasur rëshqitje dhe sa herë aty është dashur që të ndërhyet edhe me teknologjinë që ne nuk i përdorim tunele tjera. Fakti që gjatë procesit të ndërtimit të tunelit Murizit ne kemi dorëzuar tunele tjera, si që është aji Skërficës, apo si që është aji i Llogaras tregon që kapacitetet tona janë maksimale, ne kemi ekspertizën në Republikën e Shqipërisë që të ndërtojmë tunele edhe më të gjata si segmente se ai i Murizit, por si çdo vend tjetër kur ne përballemi me probleme gjeologjike, duhet jetë e mirë kuptueshme arsyeja e vonesës. Duke nënvizuar faktin dhe këtë e them shpesh herë dhe ndoshta ata që janë të prirur pozitivisht thonë pse e përsërit, unë përsëris faktin që nuk është harxuar asnjëshin darkë nga buxheti i shtetit për të mbështetur vonesat apo kompleksitetet në rrugën e Arbrit. Është qëndruar në të njëjtin buxhet ashtu siç është firmosur ajo kontratë. Por lajmi i mirë është që në dhjetor të 2024, ndoshta edhe më shpejt, megjithatë unë dua që
të jap afatin maksimal që është vendosur kompanisë në dhjetor të vitit 2024 me përfundimin e tunelit të Murizit, ku janë hedhur shindra ton hekur për ta mbajtur dhe për të mos pasur asnjë problematik në të ardhmen, rruga e Arbrit do të përfundoj. Nga ana tjetër, në dhjetor të vitit 2024, përfundon edhe një tjetër aks kombëtar, shumë i rëndësishëm, që është Unaza e Madhe e Tiranës. Unaza e Madhe e Tiranës, e cila do tjetë e disponushme për të përthithur të gjithë trafikun që vjen nga autostradat e Veriut, e Jugut, apo dhe të Lindjes. Kështu që të gjithë banorët e kryeqytetit, të cilët tashmë janë edhe banorë të botës, me të gjithë turistët që i shojmë edhe në ditët e janarit dhe jo vetëm gjatë verës, nuk do t'i duhet më që të kalojnë qytetin mes për mes për shkuar nga një pikë në tjetrën, por duke përdorur këtë dagjenciale, pra këtë UNAS të madhe, e cila nuk do të ketë vetëm funksionin e prurjeve apo nxjerrjeve në autostradë, por do të ketë dhe funksionin e facilitimit të banorëve të qytetit apo të vizitorëve të kryeqytetit, të cilët mund të aksesojnë pikat ndryshme duke kaluar nga kjo unazë e madhe. Gjithashtu, fazat e para të koridorit të 8, pra përsa i përket aksit Elbasan-Qafthan do të dorëzohet, sigurisht përfundojmë edhe me lidhjet e Aurikum-Dukatit, një nga akset që do të lidhet edhe me tunelin e Llogaras. Palas Dërmi është në pothuajse përfunduar, kanë mbetur vetëm disa detaje që do të jenë të disponueshme para sezonit. Nga ana tjetër mbaron edhe pjesa tjetër e rrugës Korçë-Sek. Malish Lozhan është një nga projektet që duhet të përfundojë dhe çdo gjë po shkon siç duhet. Shafa e Buallit Martanesh, një rrugë totalisht e kërkuar prej vitesh nga banorët e zonës, një zonë që përndryshe izolohet për shkak edhe të motit që ndikon në zonë, edhe ajo do të dorëzohet. Sigurisht rruga që lidh aeroportin ndërkombëtar të Vlorës me autostradën Fier Vlorë është një tjetër aks i cili dorëzohet, duke pasur parasysh, do flasim pak më vonë për aviacionin civil, duke pasur parasysh që në vitin 2024 në dhjetor ne nisim fazën e kolaudimit për aeroportin e Vlorës për të pasur mundësi më pas dhe për të kryer fluturimet e rregullta gjatë vitit 2025. Dhe gjitha këto së bashku kanë edhe një element inovativ që dorëzohet gjatë vitit 2024, që tashmë bëhet shumë i rëndësishëm për shkak të disa komponentëve, që është qendra e monitorimit trafikut. E para për shkak se sot sa më shumë shtohen aktet e të gjitha këto akse, të cilat i përkasin akseve të shpejtësisë lartë, është e nevojshme që të kemi skuadrat e monitorimit, siç u kam shpjeguar, skuadrat e monitorimit do të përbëhen jo vetëm nga punonjësit e autoritetit rrugor shqiptar, po aty do të jetë urgjenca kombëtare, do të jenë emergjenca civile, do të jetë policia e shtetit me qendrën e trafikut, pra të kontrollit të trafikut dhe shumë trupa të tjerë, të cilët do të jenë në gatishmëri të plot për të kontrolluar të gjithë rrjedhën e trafikut rrugor në Republikën e Shqipërisë. Nga ana tjetër, qendra e monitorimit trafikut do të kryej edhe një nga funksionet e reja që ka të bëjë me akset, të cilat do të jenë të vendosura nën sistemin e pagesës, siç është rasti i korridorit blu apo i tunelit të Llogaras. Në ndërkohë, projektet të cilat do të hapen në 2024, unë do të jepja fjalën drejtorit të autoritetit rrugor shqiptar, Evis Berberit, për të bërë një prezantim të shkurtër. Faleminderit. Në politikat e qeverisë është thelbësore që korridoret kryesore të marrin frymë dhe të jetëzohen. Dhe dy nga korridoret kryesore që ne kemi janë korridori Adriatiko-Jonian, pra që kalon nga Veriu në jug, Shqiprin dhe koridori 8, ose ish via Egnatia, që është nga akset më të shkurtra që lidhë perëndimin me Lindjen, pra nga porti i Durrësit në drejtim të Republikës e Maqedonisë Veriu. Dhe duke fokusuar në këto dy koridore që janë jetësore për ekonominë shqiptare, si dhe për turizmin e saj, ne kemi ndërmarrë nismat që me faza ose me koncesion të dyja këto koridore të shkojnë për para. Në koridorin e 8, ne kemi parashikuar që të vazhdojmë fazat e tjera të mbetura për
Elbasan, Qafthanën, pra duke vazhduar me dy të tjera, me dy segmente të tjera, që është segmenti i 5 dhe i 6, i cili lidh në mënyrë tërësore Elbasanin me Librazhdin duke smangur të gjithë kthesat e Murreshit. Vazhdojmë me hapin e garës për bypassin Elbasanit, i cili është një gangren shumë e madhe sot ku jemi, për shkak dhe të fluksit madhë të trafikut, rritjes numrit turistëve, për gjithashtu dhe turizmit brenda për brenda vendit, pasi e pam që në momentin që erdhëm nga festat e fund vitit, trafiku në ardhjen e Elbasan nga Korça ishte shumë i madh. Gjithashtu një qëndësishme është hapja e garës për segmentin Elbasan-Lekaj. Elbasan-Lekaj është pjesa e mbetur e korridorit të 8 që lidhet me korridorin Adriatik-Ionian. Pra, ky segment do të jetë një aks tërësisht i ri që lidh Elbasanin, quhet Lekaj, po vetvete e lidh me rreth rrotullimin e Rogozhinës. Pra lidhet gjithë pjesa lindore jugore me pjesën e cila merr fluksin e veriut në drejtim të jugut, por tërësisht i shërben më së tepërmi portit të ri që ndërtohet në Porto Romano dhe pjesës të funksionimit turistik dhe ekonomik në drejtim të Republikës Maqedonisë Veriut dhe përmbytje pasaj në drejtim të Bullgarisë dhe Turqisë. Akset kryesore të tjera që sillet ne do t'i japim janë korridori Adriatik-Ionian me fazat e tjera të mbetura të tij që është Kashar-Lekaj, Lekaj-Fier dhe pastaj Milot-Thumana, duke pasur parasysh që do t'hapim dhe garën për Milot-Baldrenin për fillim të këtij viti. Gjithashtu një gangrenë e madhe e cila ka qenë për përdorues të rrugës në Republikën e Shqipërisë ka qenë Tiran-Durrësi. Tiran-Durrësi një aks i cili ka qenë ndërtuar që përpara viteve 2000 me segmentet e para ka arritur dhe ka te kaluar në kapacitetin maksimal të përdorueve të trafikut. Pra, ai aks ka qenë parashikuar për 30.000 mjete në ditë që të frekuentonin, ndërkohë që me matit e fundit që kemi bërë, piku maksimal gjatë sezonit ka arritur mbi 90.000 mjete. Pra, do të thotë që është e nevojshme dhe domosdoshmë që ai aks të fillojë zgjerimin e tij. Dhe ne kemi parashikuar që brenda vitit 2024 të hapim fazën e parë të mundësisë dhe fazën e dytë të këtij zgjerimi, i cili shkon nga Tirana deri në Vlorë. Pra, faza e parë është Tiranë, kthesa e Rinasit dhe faza e dytë është kthesa e Rinasit deri në Vlorë. Për të vazhduar pasaj më tutje me akset të cilat ne i quajmë sekondare, siç është Berat-Ballabani, vazhdimin e fazave të tjera dhe rruga e cila doli shumë e nevojshme për shkak të rritjes numrit të turistëve, që ishte rruga e Ksamilit. U paqi gjatë sezonit kaluar veror në vumre që kishim një numër shumë të shtuar turistësh për shkak të bukurive dhe që ofronte Ksamili dhe nxitjes shumë të madhe që u bë frekuentimit të atrelin nevojshme që ky aks të kalonte me një zjerim dhe të bëhet një bypassim i tij në mënyrë të tillë që Ksamilin t'ia lënë turistëve dhe kurdo që të frekuentojë zonën e Butrintit të jetë i lirë të shkojnë drejtim saj pa penguar gjithë ata turistët që duan frekuentojnë Ksamilin. Shumë faleminderit Evis, unë do ndalem një moment për të sqaruar zgjerimin e Tiranë-Durrësit, pasi jam e sigurt që të gjithë kanë interes për këtë pjesë. Zgjerimi i Tiranë-Durrësit do të marrë një kursi nga secila anë. Pra do ketë një kursi të plot se cila anë, plus kursin e emergjensës. Sqarojmë që nga gjithë studimi që kemi bërë, nuk prekim rrugët dytësore edhe bizneset, pra nuk do ketë shpronësime masive, mund t'jenë disa zona ku afrohen më shumë me shtratin e rrugës që do t'jenë të nevojshme, por është parashikuar që t'ketë një zjerim, pra do t'kthehet me tre kursit plota, plus kursin e emergjensës. Kini parasysh dhe një fakt, sigurisht Tiranë-Durrësi është një nga akset më të rëndësishme, por në të ardhmen, përdorimi i tij do të jetë më i pakët nga ç'është sot. Duke qenë që edhe sot shumica e trafikut Tiranës kur do të aksesoj Fierin, po përdorin pikërisht atë rrugë që e visi tha, që ne e fusim në proces rehabilitimi, është komplet një rrugë e re, pra nga Elbasani në Lekaj ose në rreth rrotullimin e Rogozhinës, për ta bërë më të kuptueshëm, pra ajo rruga që kalon nga Cëriku, Peshini etj etj, nga hyrjet e këtyre qyteteve. Por nga ana tjetër, kini parasysh që në 5 vjeçarin e ardhshëm, i gjithë ky rrjet do të jetë integruar me njëri tjetrin dhe flukset e trafikut do jenë të mirë rregulluara, pasi këtë vit duhet nis edhe ndërtimi i Kashar-Lekaj. Pra është komplet një aks i ri i cili kalon përmes zonës së Arbanës, të Ndroqit dhe akseson Rogozhinën, duke i dhënë mundësi kështu që të gjithë atyre drejtuesve të automjeteve, të cilët kërkojnë që të shkojnë në pjesën jugore dhe janë duke ardhur nga
veriu, mos t'i afrohen fare durset, mos t'futen Tiranë, po të vazhdojnë drejt. Pra do të ketë disa zgjedhje dhe zgjidhje në të ardhmen në të gjithë këtë proces të regulimit të trafikut kombëtar. Keni parasysh që gjithë këtë regulim do t'a bëj bypassi i Tiranës, i cili tashmë është një projekt i miratuar, i aprovuar, kemi fituar edhe grantin për këtë projekt nga WBIF-i, jemi në fazën përfundimtare të koordinimit me donatorët, pra me IBRD-n dhe BEI-n, dhe brënda vitit 2024 nis dhe gara ndërkombëtare për ndërtimin e bypassit Tiranës, që do jetë rregullusi dhe lidhësi i të gjithë kësaj infrastrukture. Ne flasim me pasion për këtë, pasi për të thënë të drejtën në këto 5 vite, kemi punuar për të dizenjuar diçka e cila do të qëndroj për disa dekada funksionale dhe që është një nga veprat pra tërësia e kësaj vepre infrastrukturore me të gjithë komponentët që ne sapo përmendëm, do të jetë e disponueshme edhe për kapacitete shumë më të larta. Keni parasysh që të gjitha projeksionet e Ministrisë së Turizmit dhe të Mjedisit tregojnë që në vitin 2024 ne presim mbi 13 milion vizitorë. Kështu që tashmë projeksionet për të ardhmen kanë ndryshuar shumë dhe ndryshojnë me vit, pra me 30% rritje dhe jo thjesht me 5 vjeçar apo me dekada. Në ndërkohë, rjetit rrugor, pa tjetër që do t'i bashkohet një komponent tjetër i rëndësishëm i transportit, a i që quhet të jetë më efikas për xhepin, për financat e udhëtarit, por nga ana tjetër edhe më eficient për sa i përket mjedisit. Duke qenë se emetimet i ka shumë më të ulta se transporti rrugor dhe kostot gjithashtu më të ulta. Jemi duke folur për rjetin hekurudhor, i cili tashmë ka nisur si një projekt i madh në Republikën e Shqipërisë me ndërtimin e segmentit parë, që është ai që lidh Tiranën, aeroportin ndërkombëtar dhe Durrësin, pra portin e ri të Durrësit dhe marinën e Durrësit, pra Durrësin qendër dhe Durrësin komercial. Dhe nga ana tjetër, sapo kemi marrë lajmin e mirë pranë muajin dhjetor nga WBIF-i për vazhdimin e këtij aksi me Durrës Rogozhinën, jemi në përmbyllje të gjithë dokumentacionit dhe procesit për sa i përket Vor Hanihotit, për të nisur më njëherë më pas hapjen e garës ndërkombëtare për ndërtimin e këtij aksi të rëndësishëm që na çon në kufi me malin e Zi, dhe sigurisht të gjitha këto krijojnë një paket të rëndësishme të një transporti alternativ që është ai hekurudhor. Që shumica nga ne, që kanë një farë moshe këtu, e kujtojnë që hekurudha për Shqipërinë dikur ka qenë e rëndësishme në mungesë të automjeteve, por ka ardhur momenti, nuk po themi të zëvendësojmë automjetet, por padyshim ka ardhur momenti që të alternohen me njëra tjetrën, duke na dhënë kështu mundësinë e një transporti totalisht modern, pa emetime dhe eficient për financat e secilit udhëtar. Unë nuk do të haroj të përmend që përveç të gjitha këtyre projekteve, të cilat gjithë rastin falenderoj Bashkimin Evropian për mbështetjen që po jep Shqipërisë për ngritjen rimëkëmbjen e transportit e kurudhor, unë nuk do të haroj një nga projektet më të rëndësishme të transportit e kurudhor, që është ai që do të lidh Durrësin me Prishtinën, jo vetëm si një transport komercial i rëndësishëm që do të lidh portin e ri të Durrësit me portin e that të Prishtinës, por edhe si një transport alternativ për të gjithë udhëtarët e shumtë të cilët shkëmbehen midis Kosovës dhe Shqipërisë. Ky është një projekt i cili do të mbështetet nga dy qeverit, për shkak se quhet një projekt kombëtar, çështë e vërtetë a është një projekt kombëtar që do të lidhë shqiptarët mes tyre dhe nuk bën pjesë të korridoreve të transportit evropian, siç është rasti i Vor Hanihotit apo i Durrës Pogradecit. Megjithatë ne jemi të dyja qeveritë angazhuara dhe unë besoj që me përfundimin e studimit fizibilitetit, i cili tashmë ka marr udh, ne do të jemi të gatshëm për të hapur garë ndërkombëtare të kombinuar midis dy vendeve tona dhe për të nisur më njëherë ndërtimin e kësaj hekurudhe që është një ëndër e madhe gjithashtu e mbetur prej kohësh. Në ndërkohë,
Duke folur e pat disa herë, tek flasim për autostradat, apo tek flasim për hekurudhat, i referohemi gjithmonë portit të ri të Durrësit. Portit të ri të Durrësit, si pas mendimin tim, një nga projektet më të rëndësishme të dekadës së ardhshme. Një nga projektet i cili do të vendosë Shqipërinë në një nivel tjetër, përsa i përket industrisë detare, në një nivel tjetër përsa i përket një nye në mesdhe, një nye lisë në mesdhe, e cila sigurisht sipas planeve tona të mirë studiuara do të jetë edhe një nye ushtarake, pasi ne i kemi propozuar NATO-s dhe kemi marrë një le të themi një lloj aprovimi dhe mbështetje nga NATO, përsa i përket ides për të pasur edhe një bazë detare të aleancës në zonën e Porto Romanos. Por para se unë të flasë për portin e ri, për cilin do flasë shkurt, pasi kemi pasur rastin të bëjmë disa evente madje ndërkombëtare dhe i kemi shpalosur të gjitha planet që kemi për të ardhmen, unë do t'i japë fjallën drejtorit të autoritetit portuale të Durrësit, Piro Vëngu, për të bërë një prezentim të shkurtër për sa i përket arritjeve komerciale që kemi pasur dhe financiare gjatë vitit kaluar dhe se si ka ndryshuar trendi i volumeve tregtare vjetore nga 2019 deri më sot, duke pasur parasysh që këto 3 vite kanë qenë 3 vite sfiduese me pandeminë apo edhe krizën energjetike apo çka pasoi periudën post-pandemi e cila afektoi transportin detar, po transportin në përgjithësi në mbarë botën. Pirot. Faleminderit zonja zëvendëskur ministre, përshëndetje të gjithëve. Çështë e vërteta, viti 2023 ka qenë një vit i mbarë për disa arsye, dhe ne logjikojmë në tërsinë e kompleksit portual Durrës Porto Romano, ku çështë e vërteta ndodhin 95% e transportit detar dhe shteti vjel 50% të ardhurat doganore. Qofse shohim që nga 2019 deri në fund vitin e kaluar, kemi një rritje prej 24.7%, është një rritje më e lartë se prodhimi brendshëm bruto në këtë hapësirë kohore, çka tregon që sektori i transportit detar është kontributor domethënës në zhvillimin ekonomik të vendit. Vitin e kaluar rritja më e madhe konstatohet ke sektori kontenerëve me afërsisht 33% rritje dhe një rritje më modeste, po marr dy ekstremet, rritje më modeste 4% ke pasagjerët, ç'është vërteta suksesi i aviacionit në këto vite ka pasur dhe një impakt në rritjen më modeste, do të thoja, të sektorit pasagjerëve në traget. Ky është një thellim, një trendi që, siç e thash, shihet në 5 vitet e fundit. Kemi të kalimin e asaj bariere psikologjike që quhet gjithmonë që portet shqiptare nuk mund të kalojnë 5.8 milion ton mallra në vit, është i kaluar fund vitin e kaluar. Dhe ka arsye objektive pse kjo ndodh. E para sigurisht një sektor turizmi suksesshëm me një rritje konsumi dhe rritje të importeve domethënëse, po gjithashtu eksportet, kemi një ripërtritje të sektorit të mineraleve në eksport për arsye objektive të tregjeve ndërkombëtare. Dhe së fundmi, çka është edhe më e rëndësishme për gjithë ndoshta këtë tryezë, është dimensioni rajonal i infrastrukturave portuale. Kemi pa dyshim një thellim të përdorimit nga eksportuesit, importuesit e Kosovës në portet shqiptare, mbi 1/3 e volumeve janë drejt ose nga Kosova. Kemi klientel të re nga Maqedonia e Veriut, ndaj është kaq i rëndësishëm dhe korridori 8 për këto facilitete, dhe kemi ç'është e vërteta një risi kjo dhe klient nga jugu i Serbisë, të cilët kërkojnë dalje në Adriatik në mënyrë më eficiente. Me pak fjalë, gjithë këto elementë japin disi të drejt strategjisë së qeverisë për infrastrukturën portuale, sankcionuar që në vitin 2020, me modernizim, specializim të faciliteteve portuale, larg asaj logjikës që çdo port shqiptar duhet i bëjë të gjitha, dhe sigurisht një ndërlidhje më e mirë me Hinterlandin, me koridorin 8, me koridorin blu për turizmin dhe për mallrat. Nuk mbeten mbrapa investimet në njerëz, me qendrën e ekselencës për çështjet detare themeluar prej 2 vitesh, kemi 200 persona të trajnuar çdo vit, bursa, praktika profesionale me pagesë. Për ta bërë më shkurt, në qoftë se ky trend vazhdon në 5 vjeçarin që vjen, ne do duhet që Shqipëria çdo 10 vite të ndërtojë një terminal të ri portual,
Ndaj, është e kaq nevojshëm Porto Romano si projekt strategjik. Ju faleminderit. Shumë faleminderit. Piro, janë lajme optimiste nga sektori detar, por më tepër duke pasur parasysh të gjithë planet dhe reformën që Republika e Shqipërisë ka për të ardhmen. Pra, portet e reja detare, ai që po ndërtohet në Triport, një port totalisht i ri, një port i integruar, ku do të gjenë vend jo vetëm ato nën sektor tradicional që kanë qenë zhvilluar në ekonominë detare, por edhe mundësi të reja, si që është për shëmbull rehabilitimi i anijeve të peshkimit, apo edhe shumë shërbime të tjera që deri dje nuk mereshin dot në portin e Vlorës apo në portin e Durrësit. Nga ana tjetër, projekti ynë i Porto Romanës është një projekt që nuk i përket vetëm zhvillimit ekonomik të vendit ton, por është një projekt i madh, një projekt rajonal i cili do të ndikoj fuqishëm ekonominë e Shqipërisë, së Maqedonisë së Veriut, edhe padyshim të Kosovës. Por siç tha edhe drejtori, ne kemi pasur gjatë këtij viti edhe një sër volumesh të cilat vijnë për përdorim të tregut serb. Pra, është rasti për të thënë që Shqipëria do të kontriboj për mes këti projekti të ri, pra portit të ri të Porto Romanos, në të gjithë zhvillimin rajonal që për ne është thënë edhe nga Kryeministri Rama dhe është përsëritur shpesh herë që zhvillimi rajonal për ne është shumë i rëndësishëm, pasi duhet kemi parasysh faktin që të gjitha vendet e këti rajoni janë vendet vogla dhe vetëm kur këtë treg konsiderohet si një në tërsin e ti, atëre është shumë më tërheqës dhe më interesant për investitorët e huaj. Ky është edhe synimi i mbështetjes që Bashkimi Evropian jep përmes paketave të WBIF-it apo incentivave tjera siç është Growth Plani në të ardhmen, pasi janë mundësi për të krijuar infrastrukturë rajonale, për të krijuar tregje rajonale që do të jenë shumë më efikase në të ardhmen. Në tremujorin e parë të vitit 2024, ne planifikojmë hapjen e garës ndërkombëtare për ndërtimin e portit të Durrësit, portit të ri, pra portit Porto Romanos. Tashmë është i përfunduar detail designi, është i përfunduar marrja e lejes zhvillimore për fazën e parë, dhe nga ana tjetër ne kemi hapur një panel konsultimesh me përfaqësuesit e NATO, së bashku me Ministrinë e Mbrojtjes dhe Shtabin e Përgjithshëm për sa i përket bazës detare që synojmë të ndërtojmë në të njëjtin lokacion. Nga ana tjetër, duhet thënë gjithashtu që kemi plane të tjera për zhvillimin e marinave, për zhvillimin e porteve të tjera kudo në vend dhe mbi të gjitha kemi një plan të madh për një reformë deregullimi për sa i përket të gjitha trupave të cilat sot operojnë në ujrat shqiptare. Është një reformë që kemi punuar prej 2 vitesh, që gjatë vitit 2024 kërkojmë ta materializojmë duke e kthyer të gjithë kontrollin e detit nga inovacioni me radarët që ne sot i përdorim në aviacion dhe nuk ka asnjë arsye pse mos investohet në teknologji të ngjashme edhe në monitorimin e detit, por edhe tek trupat, të cilët sot funksionojnë dhe janë disa prej tyre dhe shpeshherë ka pasur dhe konfuzion të përgjithësive. Por me këtë reform ne do të optimizojmë të gjithë operacionet në ujrat shqiptare. Nga ana tjetër, është momenti për të folur për aviacionin civil. Aviacionin civil që ne kemi shumë për zemër dhe që me strategjinë kombëtare që kemi lançuar në vitin 2019, kemi arritur që të dizenjojmë një të ardhme të sigurt dhe të qëndrueshme, e cila padyshim ka dalë edhe jashtë parashikimeve tona, pasi ne jemi ata që kemi bërë shifrat e provizioneve se si do të zhvillohej, se sa pasagjerë do të kishim në vitet në vazhdim, por sigurisht ne ndjekim me kënaqësi një zhvillim të jashtëzakonshëm me shifra dhe fakte që kemi në fushën e aviacionit civil.
Aeroporti ndërkombëtar i Tiranës ka arritur gjatë muajit dhjetor të përpunoj 7 milion pasagjerë, sigurisht një sfidë e madhe kjo, që kërkon edhe rregullimet më teshme, edhe investimet më të teshme të cilat po bëhen, siç është rasti i investimit të pistës, duke e kthyer atë në një pistë të voliçme edhe për avionët e kapacitetit të madh, ato që quhen avionët e fluturimeve transoqeanike. Nga ana tjetër, kemi vazhdojmë në atë zonë dhe shtohen metra katror në terminale apo edhe teknologji të cilat synojnë pa tjetër një përpunim sa më të shpejt dhe pavonesa në për terminalet e aeroportit ndërkombëtar të Tiranës. Nga ana tjetër, me padurim, gjithë së bashku jemi duke pritur përfundimin e aeroportit ndërkombëtar të Vlorës. Një aeroport i cili tashmë është në 32% të totalit punimeve, por e kam kërkuar unë këtë tabel të detajuar, pasi desha që ju të gjithë të shikonit dhe të ndanit edhe me të gjithë ata që ndjekin zhvillimet në vënd, duke të reguar kështu që me të vërtet në total është 32% e volumeve sot aeroportin ndërkombëtar i Vlorës në ndërtim, por nga ana tjetër po të shikonit të gjitha ato pjesë të cilat janë më të rëndësishme dhe mbajnë pjesën më të rëndë të ndërtimit, kanë ecuri shumë më të lartë se pra ecuria e përgjithshme. Kështu që ashtu siç kemi thënë edhe gjatë inspektimit me kryeministrin Rama, ne synojmë që në dhjetor të vitit 2024 të kemi dorëzuar përfundimisht aeroportin e Vlorës, ndërkombëtar të Vlorës, duke i dhënë mundësi kështu autoritetit aviacionit civil dhe koncesionarit, sidomos operatorit i cili e kemi përmendur shpesh, por vlen të përmendet që është aeroporti Myniut, të nisin në fazën e shadow mode që e quajmë ne, ose të operimeve hije, për të pasur kështu mundësi që të kolaudohet të gjitha proceset e punës, të kolaudohen të gjitha procedurat dhe për më tepër të gjitha pajisjet që përdoren për navigim dhe për të gjithë aksionet e groundit, pra të tokës. Dhe me shpresë, por ne na duhet themi me shpresë kur nuk dihen vonesa teknike, ne shpresojmë që në pranverë të vitit 2025 të kemi fluturimet e para nga aeroporti i Vlorës, i cili, unë e përsëris shpesh, nuk është një aeroport sezonal, është një aeroport ndërkombëtar që i përket të gjitha stinve dhe muajve të vitit, pasi ne jemi të sigurt që me proceset e reja, teknologjinë e re dhe me të gjithë rrjetin hekurudhor dhe rrugor që do të ndërtohet, që është ndërtuar dhe do të ndërtohet në vazhdimsi, shqiptarët do të kenë të drejtën e zgjedhjes përmes aeroportit Tiranës apo aeroportit Vlorës apo aeroporteve tjera, duke zgjedhur orarin, por edhe çmimin më të mirë të biletës për ta. Në ndërkohë, ne do të nisim nga procesi. Kemi pasur një proces të gjatë përsa i përket aeroportit të jugut në bashkëpunim edhe me Ministrinë e Mjedisit dhe Turizmit, duke qënë se zona e jugut është një zonë e mbrojtur dhe duke qënë se shumë ndryshime ka pasur tashmë në zonë edhe përsa i përket investimeve në hoteleri apo në tjera njësi mikpritje, ne na është dashur që të rishikojmë gjithë planet tona dhe për sa i përket efikasitetit të aeroportit. Duke pasur parasysh që ne e kemi një airfield ekzistues në zonën e Gjirokastrës, duke pasur parasysh që infrastruktura tashmë e ndërtuar që lidh Gjirokastrën me Sarandën jep mundësinë e një kalimi për jo më shumë se 35 deri në 45 minuta akses. Dhe nga ana tjetër, duke pasur parasysh që në Shqipëri nuk po zhvillohet vetëm turizmi bregdetar, dhe është një gjë që ne e përsërisim, por po zhvillohet turizmi kudo. Shikoni Tiranën që vazhdon të jetë plot, apo numrin e vizitorve që ka pasur Gjirokastra, që ka pasur Përmeti, që ka pasur Tepelena, Korça gjatë vitit të fundit, kështu që kemi vendosur që aeroporti i jugut të ketë si lokacion zonën e Gjirokastrës, pra airfieldin e Gjirokastrës, dhe të shërbej kështu të gjithë zonës të jugut, pra
edhe Sarandës, edhe Ksamilit, por duke mos krijuar shqetësime, pra me zhurmën e ulje ngritjes, apo me emetimet, apo edhe problematikat tjera, që një aeroport mund të sjellë në zonë, duke qënë se Saranda tashmë është një zonë me densitet shumë të lartë, ndërtimi apo interesi për të ndërtuar në të ardhmen. Në përfundim të gjithë dokumentacionit, të gjithë studimeve dhe gjithë shka tjetër që autoriteti i aviacionit civil ka përgatitur, do të shpallet gara ndërkombëtare për ndërtimin e aeroportit të jugut brënda vitit 2024. Në ndërko, aviacionit civil ka një sfit tjetër, ndryshe nga që mund tjetë transporti rrugor, apo transporti detar, apo transporti e kurudor, aviacionit civil ka sfidën e madhe të burimeve njerëzore. Ne sot i kemi të gjitha burimet njerëzore të përqendruara në Tiranë. Pasi aty ndodh navigimi ajror, aty kemi pasur aeroportin e vetëm në Republikën e Shqipërisë. Dhe po kërkojmë që brenda 12 muajve të kemi kapacitete të ngjashme në aeroportin e Vlorës. E njëta gjë do të kërkohet edhe për aeroportin e jugut, më pas dhe kështu me radhë. Për këtë arsye, ne kemi nisur një punë me navigimin ajror me Alp Control prej muajsh për ngritjen e kapaciteteve të para, të cilat do të jenë kapacitetet operuese në aeroportin e Vlorës. Por, njëkohësisht, duke qenë edhe më larg pamës dhe duke pasur parasysh që parashikohet në të ardhmen, që të kemi edhe pjesë të tjera të industrisë që do të ngrihen, siç është rasti i një nga kompanive më të mëdha në mirëmbajtjen e avionëve që ka shprehur interes për të ardhur dhe për të ngritur të gjithë biznesin e saj në Vlorë, do na duhen që të ngrem kapacitete të aviacionit civil në fusha që nuk kanë ekzistuar më parë në Republikën e Shqipërisë. Për këtë arsye dhe mendimin e të gjithë institucioneve ndërkombëtare që vlerësojnë zhvillimin e aviacionit civil në Shqipëri dhe të gjithë angazhimin e qeverisë shqiptare për të qenë brenda kornizës së operimit evropian dhe ndërkombëtar, sigurisht ne do të kemi zhvillime shumë të mira në të ardhmen që do t'i përkasin vendeve të punës të reja që do të hapen dhe do të jenë atje për djemë dhe vajzat shqiptare që do të vendosin që të jenë pjesë e aviacionit civil. Unë për këtë do të jap fjalën drejtorit të autoritetit të aviacionit civil, zotit Maksim Etemaj. Faleminderit zonën e zonës kryeministre, përshëndetje. Nuk do të flas për arritjen e aviacionit civil sepse tashmë është fakt. Sfida që kemi ne është se si të sigurojmë burime njerëzore në gjendje për të përballuar kërkesat që ka rritja aviacionit civil. Por këtë kemi punuar një vit e gjysëm, kryesisht jashtë, për gjetur mundësitë e financimit dhe çfarë forme do kishte kjo lloj edukimi. Organizata Botërore e Aviacionit Civil ka një program që quhen Gjenerata e Re e Profesionistëve të Aviacionit Civil. Pasi në pipamin e aviacionit civil, të gjithë ekspertët e aviacionit civil janë në gjendje dhe mund të punojnë kudo në botë, pasi standardi është një. Kriteri që ka pas aviacionit civil për të përcaktuar shtetet ku ky program aplikohet është kryesisht rritja e industrisë e zhvillimit të aviacionit civil. Në rastin më tipik i periudhës pas Covidit janë dy shtete, Shqipëria edhe Arabia Saudite. Kështu pas një viti e gjysmë diskutimesh për ta definuar projektin, jemi njoftuar në dhjetor mbaroi due diligence nga ICAO dhe nga institucionet e tjera dhe Shqipëria është përfituese projektit për të hapur Akademinë e Aviacionit Civil në vend. Çfarë do të arrijmë me këtë projekt? Do të arrijmë dy elemente, afat shkurtër dhe afat mesëm. Në planin e afat shkurtër është që nëpërmjet kritereve strikte të seleksionimit, të zgjedhim ata vajza dhe djem me kapacitete mjaftueshme teknike që të përzihen për të përgatitur për sfidat e ardhshme, kryesisht në ato degë të reja të aviacionit civil që mungojnë në Shqipëri. Dhe pjesa afatmesme, që është pjesa normale e projektit, është që nëpërmjet kurrikulave jashtëshkollore për gjeneratën midis 12 dhe 16 dhe 18 vjeç të jepen njohuri dhe aftësi specifike për aviacionin civil me qëllim që në përfundim të ciklit të edukimit të shkollës mesme
të kemi përzgjedhje për universitete në fushën aviacionit civil ose në fushën edukimit profesional përsëri në fushën aviacionit civil. Dhe faza afat mesme, për që dajmë produkt një periudhë më të gjatë, është integrimi kurrikulave të aviacionit civil në universitete. Për këtë në projekt, janë marrin pjesë të gjithë organizatat MNZ të aviacionit civil, është ACI International, që merret me aeroportet, është CANSO, që merret me trafikun aeror, është Universiteti Reed University në Amerikë, të cilët misioni kryesor kanë të japin know-how në gjeneratën e re të profesionistëve të aviacionit civil dhe të përfshijmë në kurrikulën universitare education për aviacionin civil. Që do doja shumë rini tune me faqen e Ministrisë Transportit dhe Drejtorisë Aviacionit Civil për të bërë update me zhvillimet e projektit. Faleminderit. Shumë faleminderit Maxi. Unë do qëndroja tek transporti, pavarësisht se shikoj që në prezantim është uji, po do të qëndroja tek transporti, ju lutem. Pasi diçka me cilën ne krenohemi është padyshim DPSHT reja dhe Blendi Gonxha, të cilin gjithë rastin ta falenderoj për të gjithë punën e mirë që ka bërë dhe ndryshimin katërcipror që ka sjell në këtë sektor. Dikur shërbimet e transportit rrugor ishte një kalvar shumë i gjatë, ku ti aplikoje për të marrë lejen e drejtimit që nuk e di e kur se kur do ta merje, e shumë e shumë halle të tjera dhe një koncesion të mbartur ai SGS-s, ku kolaudimi i automjeteve u kthye në një problematik e cila ndeshej çdo ditë nëpër akset rrugore shqiptare. Sot kemi një cilësi totalisht tjetër të shërbimit, krahasuar me vitin 2018, kur kemi nisur këtë reform të thellë, duke qenë se sot kemi 21% apo jo të shërbimeve i kemi më shumë online krahasuar me atë kohë, dhe nga ana tjetër është ulur kosto mesatare çdo shërbimi, që është shumë e rëndësishme nganjëherë dhe me debate shumë të mëdha të grupeve të interesit që prekeshin nga ulja e kësaj kosto, por ne padyshim Blendi kemi pasur synimin që të shërbejmë qytetarëve tanë pa e vrarë shumë mendjen se kush mërzitet, mjafton që qytetarët fitojnë me 16%, pra kemi një ulje mesatare të çdo shërbimi. Kurse koha mesatare e marrjes së shërbimeve në drejtorinë e përgjithshme të transportit, të shërbimeve për transportin rrugor, është më pak, pra 30% më pak se ç'ishte krahasimisht pra në vitin 2018. Dhe nga ana tjetër kemi 20% më pak shërbime të cilat kanë detyrim paraqitje në sportele. Ka qenë një nga kriteret tonë për të vendosur që në sportele duhet të paraqiten vetëm në ato raste kur krijohet nevoja për të pasur identifikim të personit apo të dokumentacioneve që duhet të jetë me prezencë, siç është rasti i lejes ndërtimit apo disa procese të tjera që kërkojnë prezencën edhe për shkak të identifikimit. Duhet të thënë gjithashtu që i gjithë kur proces ka ndikuar në sigurinë rrugore. Para pak ditësh në fillim të vitit, DPSHTR ka bërë një bilanc përmes disa grafikëve të cilët të gjithë kemi qenë të kënaqur që ti broadcastim në rrjetet sociale, pasi flisnin qartë për të vërtetën e zhvillimeve që kemi pasur në këtë 5 vjeçar, duke ndryshuar totalisht numrat dhe shifrat përsa i përket aksidenteve rrugore apo edhe problematikave të tjera, dhe duke i ulur ato minimalisht me synimin për t'i sjellë në nivelet e pranueshme të bashkimit evropian. Do me thënë, unë nuk po i referohem të gjitha atyre shifrave që DPSHTR-ja ka shpallur në fillim të këtij viti, por kemi 57% më pak, pra kemi ulur aksidentet, diçka që është shumë e rëndësishme. Nga ana tjetër, duhet thënë që DPSHTR bashkë me Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Energjisë po punojnë prej një viti
për një nga agjensit më të rëndësishme në vënd, turizme. I referohemi shpesh turizmit, pasi turizmit tashmë është një nga sektorët e ekonomisë më të rëndësishëm në vënd, të cilit duhet i përgjigjen të gjithë sektorët jetik, si që është energia, apo si që është shëndetësia, si që është transporti, apo çdo sektor tjetër që mund të jetë në funksion. Ky numër i konsiderueshëm vizitorësh kërkon jo vetëm infrastrukturë rrugore, por kërkon që të ketë edhe një transport publik modern që t'i përgjigjet kërkesës. E kemi diskutuar disa herë me disa prej ambasadorëve tanë, sidomos ata që ndodhen në shtetet e Europës veri perëndimore, që për vizitorët transporti publik është shumë i rëndësishëm. Nuk ka rëndësi se cilat janë të ardhurat e tyre, është një mentalitet të cilit ne duhet i përgjigjemi. Në momentin që ata arrinë Shqipëri dhe zbresin në aeroportin e Rinasit, një pjesë e mirë e tyre nuk kanë dëshirë të marrin makina me qera apo të përdorin transporti individual, siç mund të jetë taksia apo mjetet tjera. Kërkojnë që të përdorin transportin publik. Për ne, ka qenë një rrugë gjatë, për të thënë të drejtën, na është dashur fillimisht me blendin jemi marrë edhe me sherrët e kompanive të cilat zakonisht operonin të njëjtin segment. Dhe deri sa kemi arritur që të krijojmë një treg ku patjetër ka transparencë, ku patjetër secili operator merr atë çka i takon për sa i përket segmenteve që ata operojnë, për sa i përket çmimit biletave dhe gjithçka tjetër, po ka akoma shumë punë për të bërë përpara. Kështu që ne kemi vendosur që gjatë vitit 2024 të procedojmë me krijimin e një agjencie për sa i përket transportit publik, një agjenci e cila pa dyshim, do të ofroj një shërbim të unifikuar në mbarë vëndit, do të ofroj një bilet elektronike për të gjithë, për të evituar çdo evazion fiskal, por nga ana tjetër dhe çdo abuzim me udhëtarët, dhe mbi të gjitha duke i dhënë një mundësi të re transportit publik, me ngritjen e stacioneve të mirëfillta të transportit publik në çdo qytet, apo edhe me teknologji të re. Është në planet tona edhe kërkesa për rinovimin e flotës së transportit publik, duke u mbështetur nga garancitë e qeverisë shqiptare për t'i dhënë mundësi të gjithë kompanive që duan të operojnë në këtë fushë, patjetër që të kenë facilitete dhe mbështetjen e shtetit, por nga ana tjetër ata të operojnë në bazë të kritereve të mirë menduara, studiuara dhe të vendosura që do të kthehen në tregues vlerësimi. Kështu që e gjitha kjo paket, të cilën unë po marë, po përfitoj nga rasti, për ta prezentuar shkurtimisht, pra me çka thash deri tani, do të jetë në ditët në vazhdim një nga projekte që ne do të prezentojmë në publik në mënyrë të detajuar për t'i bërë me dije të gjithë qytetarët tanë, por për më tepër vizitorët që kanë qenë një nga këmbgulësit më të mëdhej për sa i përket rehabilitimit e ngritjes së një sistemi të ri të transportit publik. Do të ndalesha pak tek posta shqiptare. Posta shqiptare e cila është e vetmi ndërmarrje shtetërore që shkon në çdo cep të Republikës Shqipërisë, nga Vermoshi në Konespol. Është një ndërmarrje e cila sot e kësaj dite vazhdon të jetë në kontakt të plot me çdo qytetar edhe në zonat më të largëta, edhe në zonat të cilat nuk e kanë të lehtë aksesin me qendrat le të themi të banuara, qytetet apo qendra më të vogla. Për këtë arsye, mbasi analize të thellë, ne kemi arritur në rezultatin që posta shqiptare ka nevojë dhe ajo të reformohet dhe për më tepër ka nevojë që në postën shqiptare të ndërhym me inovacione. Inovacioni që është një nga kuajt e betejës të qeverisë shqiptare për këtë 5-vjeçar të ardhshëm, inovacioni që nuk do të thotë teknologji, se shpesh herë kemi një ngatres, një bleksje të fjalës inovacion. Pra kur ne flasim për inovacionin, ka të bëjë gjithmonë me teknologjinë, gjë që nuk është e vërtetë. Patjetër, inovacioni bëhet përmes teknologjisë, por inovacion për ne është edhe të menduarit ndryshe, menduarit në mënyrë inovative dhe për më tepër çka është e rëndësishme, është edhe sigurisht të dëgjosh nevojat e qytetarëve dhe t'i adresosh ata. Në rastin e postës shqiptare, një grup i mirë i cili shërbehet nga posta janë pensionistët.
janë pensionistët, të cilve duhet i njohim edhe një sër pamundësish që kanë, si që është aksesin teknologji, apo si që është mundësia për të lëvizur pak më ndryshe nga që lëvizin grup moshat e tjera. Kështu që për këta arsye, ne kemi vendosur që të fokusohemi në rritjen e cilësisë së shërbimit pa dyshim, dhe nga ana tjetër të shmangim maksimalisht abuzimet që janë faktuar dhe identifikuar nga vetë drejtuesit e postës shqiptare, të cilët pasi kanë identifikuar, kanë ndjekur edhe rrugën ligjore për t'i dhënë ato që i meriton çdo abuzusi që mund t'jetë edhe trup e administratës. Nga ana tjetër, përshtatja. Përshtatja e postës shqiptare me inovacionin. Dhe kjo është ajo që ne kemi në parim. E kemi, është një parim i qeverisë shqiptare, është një parim i cili është injektuar nga kryeministri Rama që ne rishpikim veten tonë. Dhe e reformojmë atë sipas kërkesës qytetarëve, sipas kërkesës votuesve tan, sipas kërkesës abonentëve, të klientëve. Të njëjtën gjë do t'i duhet që të bëhet e posta shqiptare përmes një riorganizimi të thellë, duke nisur nga i pagesave dhe deri tek vendosja e njësive për tërheqjen e parave si një projekt pilot në 20 pika të ndryshme të vendit, duke i dhënë kështu mundësinë çdo pensionisti që të ketë akses përmes një karte universale edhe pa pasur nevojë që të presi postierin, duke ulur dhe minimalizuar kështu faktorin njerëzor që është shpeshherë edhe arsyeja e korrupsionit. Ka një punë të madhe drejtori postës shqiptare Arditi për këtë vit. Mirë, kemi ndjekur gati 60 minuta deri në këtë moment analizën vjetore të Ministrisë së Infrastrukturës dhe ishte ministra Belinda Balluku, e cila në fakt bëri në pasqyrim të Ministrisë së Energjetikës dhe Infrastrukturës për gjatë 2023-shit. Kjo analizë do transmetohet drejt për drejt edhe në edicionet në vim, ndërkohë bashkë ne ndahemi këtu. Mirupafshim.